Përmes këngës qytetare, si një buqete freskët në temperaturat përvëlluese të verës, Shkodra I dha mirëseardhjen turistëve vendas dhe të huaj. Nga sheshi nën Tereza, artistët e rinj dhe ata profesionistë, së bashku me grupin Karajfila që ka Shkodra, interpretuan disa prej perlave të këngës qytetare shkodrane. Qytetarët të shumë t'ju bashkuan kësaj nate festive që pasuron kalendarin e aktiviteteve në kryeqendrën e Veriut. Një aktivitet ku ne... Në qendër të saj ka kangën popullore dhe teqimin e kësaj kange tek brezi I ri të talentet e reja të Shkodrës. Jemi në mund qendër të Shkodrës me kangë të vjetra të cilat datojnë që nga shekulli 16 dhe deri më sot vijnë të freskëta nga interpretimi I solistëve të ri sidomos të zërave të sprovuar. Bashkia Shkodër ka vendosur që këtë sezon veror, aktivitetet jenë të përjafshme dhe të shtrihen në qytet dhe zona turistike të saj.